Grupi lokalive primit të projektit qeverisime dhe për komunitetin përshëndeti punën e bashkisë Pogradec dhe njësisë administrative Buçimas për pastrimin e lumit Vërdovës. Sipas tyre, ky ishte një shqetësim i ngritur nga banorët e lagjes numër 1 me 28 korrik për pastrimin e lumit Vërdovës, i cili në kohë rreshje shpërmbyt gjithë zonën rreth tij. Ruajeni lumin, mbajeni atë të pastër, mesazhoi drejtuesja e këtij projekti Shpresa Blaçëri. Jemi këtu tek lumi i Vërdovës. Së bashku me grupin lokal të veprimit për të përshëndetur një punë mjaft të mirë të organizuar nga administrata e bashkisë, nga kryetari i bashkisë për problemin që grupi lokal i veprimit ka paraqitur para bashkisë në datën 28 korrik. Gjeni fonde dhe mundësi për ta pastruar lumin e Vërdovës që në burim, sepse ky do tjetë pastaj edhe aju sinjalizim që lumi Vërdovës do bëhet si lumi i qytetit. Kjo punë që po bëhet duhet të mirëmbahet nga vetë qytetarët, ata janë qeshjojnë. Ndërkohë, grupi lokal i veprimit në lesën e dytë e bëri pranë qendrës sanitare të qytetit, ku dorëzoi një peticion sërish të banorëve të lagjes numër 1 për bërjen e analizave të ujit të pishëm. Po ne si grup lokal kemi ardhur për të dorëzuar këtë edicion.